Faleminderit shumë. First of all, së pari, është vërtet e të kënaqësi që rikthehem në Shqipëri, pasi Shqipëria është një vend I cili vazhdon të më befasoj. Çdo herë që unë vi këtu, zbuloj diçka të re. Dhe që të jemi sinqert, rruga për këtu vërtet që më la pa frym, më la shumë bresa duke parë bregdetin, por edhe duke parë të gjitha këto punime që janë bërë këtu, e gjithë kjo punë. Pra, me pak fjalë, ju po ndërtoni Shqipërinë për brezin tuaj të ardhshëm, po e bëni të gjithë të punë në vend të brezave të mëparshëm. Të paktën tu breza të mëparshëm nuk kanë treguar rezultatet, nuk kanë dhënë rezultatet që duhet t'jepnin për atë që se cila duhet ishte jeta moderne, për ato që ka nevojë pra shoqëria moderne. Nuk ka ekonomi apo shoqëri pa ndërlidhje, nuk ka ekonomi, nuk ka shoqëri pa rrugë për tregtin, pa rrugë tregtare, pa rrugë të cilat lehtësojnë tregtin. Dhe për këtë arsye, ne kemi qenë shteje të qartë që prej fillimit, ky komisioni ynë, që ne dëshirojmë që të jemi të rëndësishëm duke sjellë mbështetjen tonë në ato pika të rëndësishme në mënyrë që ne të jemi së bashku me rajonin për të ecur përpara. Pra e di që kemi bërë gjithë këtë punë gjatë gjithë kësaj kohe, por kemi bërë në fakt në fund atë shtysën e fundit, atë kilometrin e fundit për të arritur këtu, pasi me të gjithë të punë që është bërë, ne po ulim dotjen e ajrit në qytet, gjithashtu ne po japim edhe këndvështrime të rësisht të reja, për shumë më shtonë që më parë janë dashur orë vetëm për të bërë 20 kilometrat rreth qytetit. Ndërsa tani I bje që ajo gjë I mbetet historis, pasi në këto rrugë besoj që do të shikojmë shumë maune, shumë automjetet të rënda që do të kalojnë këtu, sepse ato janë që tregojnë edhe rrugët për shumë për tregtin me Greqin që do të apen dhe besoj që dhe shpresoj shumë që ne do të lidhim këto rrugë edhe me Veriun, në mënyrë që të kemi pikrish këto rrugë tregtie të lidhura me njëra tjetrën edhe me pjesë të tjera të bashkimit Europian. Për ne, konjektiviteti, lidhja pra, ndërlidhja me njëri tjetrin, ka qënë dhe vazhdon të jetë edhe një nga çështjet më të rëndësishme që ka dalë nga plani I investimeve ekonomike, pasi unë e di nga përvoja jonë, nga përvoja e Hungarisë, se çfarë ndryshimi sjell kjo gjë, pra kur ti ke mundësi të lidhesh me tjetrin. Dhe kjo gjë është shumë e qartë këtu. Kjo është pjesë e korridorit 8 dhe jam shumë krenar për partnerët tanë, për Bergjin dhe Bëjin, që e kanë bërë këtë gjë të mundur, sepse sigurisht që komisioni mund të ketë dëshirën më të madhe të mundshme dhe fund dhe natyrisht fonde pa fund, por që pa partnerët tanë që t'i vënë ato në zbatim, kjo gjë nuk do të ishte e mundur, prandaj dëshiroj t'i falënderoj. Dhe kjo tregon edhe se sa e rëndësishme është që ne të bashkëpunojmë me njëri tjetrin dhe se sa e rëndësishme është edhe puna që ata si dhe roli që ata luajnë. Dhe kjo është punë e cila në fakt është bërë për qytetarët, për bizneset. Kjo nuk është bërë për ne, kjo nuk është bërë për ndonjën tjetër, përveç se të mirën e përbashkët si shqiptare ashtu edhe ato europiane. Pra, kryeministër, shpresoj shumë që kjo të jetë vetëm një nga ato gjërat e para që ne bëjmë së bashku.